Po, Qa ka ndodhur me ato nas, ku po e E mban? ruj me. Renea, e merr feedbackun e Renes për këngë para se mi publiku? Qa të tha për shembull Renea për EP? Po e marr, kom qef me ndëgju çfarë këshilla po më jep ose sa i pëlqejnë këngët. Tash gjeneratat e reja komplet tjetër vibe janë. Aha, a thot mami, ja ke huqa, bravo. Rene si pëlqen veç kënga Kaje, asnjë tjetër e janë. Okej, Kështu që interesant. nuk guxoj shumë mu nis prej Prej Renkit. feedbackut të Renesa. E cili është një tipar i yti që po e sheh çdo herë më shumë tek ajo, teksa po rritet? Rene është loqk, nështë fuqin edhe sinceritetin e shoh te ajo edhe ma kujton vetën. Po në anën tjetër Rene është shumë ma e vendosën, është e din sakt çka don, edhe është shumë trimresh, she's so cute, e dua shumë. Kështu që pas ka një kombinim shumë të mirë. Po. Kur jemi te Rene, një unaz në fund të vitit të ri, u komentu shumë unaza që morën emision të Robi Plaket, e që kemi rujt date 18 vjeçe. Po, Qa ka ndodhur me ato unaz, ku po e E mban? ruj me një event shumë të veçantë, si kujtim për të ardhmen e saj.